Nga Zoti me diu se realisht për eksperiencën që ka, nuk e prisja që të mendonte dhe të fliste për tjetërsim votash edhe për kod edhe për vjedhje. E një eksperiencë shumë të madhe, Zoti me diu e di që këto rezultate nuk kanë asnjë lidhje me ato që thatë ju. Kështu që besoj që duhet të filloj një analizë fort në rast të parë brënda Partisë Demokratike, brënda demokratëve, për ashtu se si mendojnë këta të organizojnë, se është punë e tyre, po edhe ju që jeni pjesë e rëndësishme koalicionit opozitar, e lej më njanë kodin, e lej më njanë se ndodhë kjo apo ndodhë ajo. Sigurisht në Shqipëri nuk kemi pasur perfekcion, nuk do kemi në njerë perfekcion, sepse në asnjë vend ku zgjidhet nuk ka perfekcion në zgjedhje, çdo zgjedhje ka problematikat e veta, çdo kod ka problematikat e veta, por nuk çojnë në tjetërsim vote, dhe për më tepër, në këtë rezultat, me diferenca kaq të mëdhaja, dhe ju jeni i qartë, që nuk ka asnjë lloj lidhjeje dhe asnjë lloj ndikimi të gjithë ato faktorë që thatë ju. Ju e dini sepse e keni jetuar, se çfarë ka dashur të bëjë Zoti Berisha dikur ndaj Partisë Socialiste, kur na burgosi kryetarin e kur futi gjithë ato lloj spica dhe intrigash për të shkatruar forcën politike. Është aftësia një force politike të qëndrojë bashkuar dhe të ditë të përballet me situatat që i vinë përballë. Ashtë problemet që ka Partia Demokratike brënda vetës vetë, bëni gabim të madhë në qofë se na i vishti ne, bëni gabim të madhë në qofë se nuk e kuptoni nga ju vjen dhe se çfarë duhet të zgjidhni. Për te i kësaj, edhe për te i kësaj fushate, të mos harrojmë që dhe kur ishit bashkuar, dhe kur kishit Zotin Basha në krye, që e mbështeste Zotin Berisha, ju kemi mundur dhe jo një herë, por shumë herë, dhe pikërisht mbas çdo mundjeje, ju e keni kërkuar problemin tek ne, e keni kërkuar problemin tek kodi, e keni kërkuar problemin duke anatemuar dhe duke akuzuar elektoratin shqiptar që u ble, u shit, u ndikua nga të fortët, administrata, u bë kjo, u bë ajo. Mungesa një analize të sakt të situatave, pse vim në këto lloj humbjesh nga ana e Partisë Demokratike, duhet të bëhet e sakt e qartë në rast se duan të vazhdojnë të jenë një forcë politike me konotacion qeverisës në të ardhmen. Në rast të kundërt po vazhduat shoj edhe më keq do të coptohet edhe më keq do shkoj. Lereni se çfarë ndodhi me popullin shqiptar, populli shqiptar ditë orientohet shumë mirë, populli shqiptar e kupton mjaft qartë se ç'do të thotë non grata, se ç'do të thotë qëndrim i Shteteve të Bashkuara të Amerikës ndaj një figure të caktuar e cila del në krye të saj, populli shqiptar ditë orientoi shumë mirë, sikurse dhe elektorati i djathtë se çfarë martese bëri Salim Berisha me Ilir Metën dhe se si u prit ajo në elektoratin shqiptar. Këto janë ato që duhet analizoni që të përballeni në fushatën e ardhshme të 2025-s me ne. Po e kërkuat ke ne se ndërhyri ky, ndërhyri ai, se kodi, se elektorati, se shitet, blihet, se administrata ju kërkua kështu, ju kërkua ashtu, jeni të bindur që dhe në 2025-s do keni point disfat akoma dhe më të madhe. Në vlerësim personal, po ju them, do thon se mi kolegë edhe do thon kam vlerësimin tim për korrektesën tuaj, po ju them kaq që ne me këto zgjedhje kemi mundur shqiptarët. Kjo është e padiskutueshme. Opozita ka mundur veten e vet, dhe kjo është e dyta. Dhe problemet që ne kemi me zgjedhjet duhet t'i adresojmë në mënyrë të qartë. Dhe unë nuk po flas në opinionet thjesht mia, në opinione dhe shqetësime që janë të gjithë ndërkombëtarë. Me ideja që ne nuk kemi perfeksion zgjedhje, na jep gjithmonë justifikimin për të vazhduar ta prishim procesin zgjedhor. Unë mendoj që ne duhet ta shikojmë realisht ashtu siç është. Shteti nuk mund përdoret si një aset politik. Shteti është ndërtuar nga qytetarët për t'i shërbyer lirive dhe drejtave qytetarëve dhe në radhë parë lirisë për të votuar, për të zgjedhur. Na kanë zgjedhur ata, nuk i kemi zgjedhur ne qytetarët. Ata na kanë zgjedhur.